Krimi asociacionit është qelësi për të hapur përfundimisht derën e afirmimit ndërkombëtar të Republikës Kosovës e njohjes saj nga të gjithë e uljes saj në Kombet e Bashkuara në të gjitha forumet ndërkombëtare dhe e njohjes së ndërsjellë me Serbinë. Dje i kam përcjell presidentin Macron dhe kancelarin Scholz, që janë dy kumbarët e propozimit franko-gjerman, një draft të asociacionit. Përcjell kam vënë dijeni dhe presidentin e Këshillit Evropian Charles Michel, si dhe palën amerikane. Është një draft i punuar nga ekspert të nivelit më të lartë amerikan dhe europian prej kohësh. Gjë që është bërë pikërisht në rast se do të vinte kjo ditë. Kjo ditë kur palët dhe në këtë rast për mua i pakuptueshëm është pozicioni i Kosovës, jo i Serbisë, që përsëris bën atë që ka bërë dhe herë tjera. Palët nuk po merren dot vesh as se kush duhet ta shkruaj këtë tekst. Jo më të merren vesh se çfarë duhet këtë teksti.